Gushti I vitit 2025 shënoi muajin më të djegur në dekadën e fundit për Shqipërinë. Mbi 56.298 hektar pyje dhe kullota u shkrumbuan, ndërsa vetëm më 12 gusht u dogjën më shumë se 20.000 hektarë. Dita më e nxehtë dhe më e përflakur e verës. Qarqet më të goditura ishin Vlora, Delvina, Gjirokastra, Dibra dhe Elbasan, ndërsa në Tiranë u shkrumbuan 1.083 hektarë, shumë herë më tepër se mesatarja e 5 viteve të fundit. Në Baldushk, pranë Tiranës, zjarfiksit përpiqeshin të pengonin flakët vetëm me mjete rrethanore. Kemi gjithçka përveç mjeteve dhe mbështetjes, thoshte ai, duke hedhur shkurre mbi flakët që afroheshin pranë shtëpive të banorëve. Zjarfiksit përdoren automjete dhe mjetet të viteve 70. Forcat e armatosura kishin në dispozicion 4 helikopter, ndërsa ndihma ndërkombëtare përfshiu helikopter dhe avion të tjerë. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, nga 61 bashki, 55 raportuan 152 zjarfikse, prej të cilave 131 në gjendje pune. Në nivel kombëtar, janë të punësuar 1.300 zjarfikës, ndërsa legjislacioni parashikon 1 zjarfikës për 1.500 banor. Ndërkohë në Vlorë dhe Delvinë, zjarret shkrumbuan mijëra hektar tokë dhe kullota. Nga 1 janari deri me 19 gusht 2025, u regjistruan 2005 vatra zjarri në të gjithë vendin. 2 vatrat kryesore në Dukat dhe Lurë prekën mbi 4.120 hektarë, duke çuar në nivel rekord të dioksidit të karbonit dhe monoksidit të karbonit në atmosferë. Ekspertët paralajmërojnë se ndryshimet klimaterike, thatësira dhe mungesa e infrastrukturës bëjnë që Shqipëria të jetë një zonë me rrezik shumë të lartë për zjarre. Shumë pyje dhe shkurre kërkojnë dekada për rigjenerim dhe dëmet ndikojnë drejt për drejt në ekonominë rurale, cilësinë e jetës. Qeveria ka planifikuar riorganizimin e shërbimit zjarfikës përmes një komande qendrore për të koordinuar strukturat në të gjithë territorin. Programi parashikon 3 shtylla kryesore, para njëherë kapitali njerëzor, në mënyra se si fuqizojmë zinxhirin reagues që nga elementi i bashkisë, pastaj me krijimin e qendrave rajonale të emergjencave në zonat malore, zonat pyjore, siç e thash, për të qenë më pranë zonave me risk, dhe padyshim inovacioni I cili duhet kthehet në një detyrë në çdo qelisë të menaxhimit të krizave. Ekspertët kanë propozuar përdorimin e dronëve, pullave të vrojtimit dhe sistemeve moderne të monitorimit për parandalimit dhe menaxhimin e zjarreve.